kundër ju thash, do të flasim për një vëllim të ri poetik dhe më vjen mirë që autorë shqiptar kanë filluar më së shumti, gjithmonë t'i kushtojnë një rëndësi të veçantë edhe poezi, sepse duket sikur romani, zakonisht trilleri, treq më shumë edhe krijon më shumë, po themi, tërheqje për të lexuar. Kam në studio Zhëneta Bargjaj, mirëmëngjes, mirë se erdhe dhe faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, shumë kënaqësi. Valtari pa këmb, ky është botimi juaj i parë poetik. Titulli është shumë domethënës, intrigant, nuk e di, pse Valtari pa këmb? Kjo është një pyetje që ma bëjnë shumë. Po sepse është prezantimi i parë me librin. Atëherë, Valtari pa këmb erdhi kështu si një titull shumë spontan. Unë kisha ndërmend edhe një titull tjetër, sepse ishin dy poezi që më pëlqenin më shumë brenda atij vëllimi. Por vendosa Valtari pa këmb, sepse edhe poezia që ka këtë titull, ka të bëjë me atë pjesën e humbur, që ne kemi humbur të traditës, të zakoneve, të burrëris, le të themi, dhe prandaj vendosa ta quaj Valtari pa këmb, sepse në këtë aktualitet që jemi, duket vërtet sikur po vallëzojmë pa këmb. Pse poezi, edhe jo një tjetër zhanër të letërsisë? Letërsia ka shumë zhanëre, ka letërsi artistike, letërsi për fëmijë, ka fantashkencë, ka thriller, ka letërsi për zier me historinë, publicistik, studime pa tjetër. Pas tjetër studime, publicistik bëj pak. Poezia ka ardhur shumë herët e kun dhe nuk i zgjedh ndonjë zhanër, të zgjedhin ato ty. Më vonë ti sfidon vetë dhe unë e kam sfiduar duke mbaruar një prozë, që do jetë edhe botimi tjetër në vazhdim. Po. Por poezia vjen natyrshëm, ajo lind me ty dhe nuk e përzgjedh zhanrin, ai të përzgjedh ty. Në momentin që më erdhi proza si një lloj sfide, si një lloj gjendje e brendshme, ula dhe shkruajta prozë. Cila ka qenë poezia e parë që ka filluar rrugëtimin e këtij libri? Më pas kanë ardhur të tjera. Se nuk besoj se, do me thëmë, përzjedhja është rastësore, besoj. E renditje së poezive. Po, nëse referohemi kapitujve. Është një përzjedhje, një materiali dhe një ndoshkrimi shumë të gjërë, që kanë qenë shkrimit e mija ndër vite, dhe për këtë më kanë ndihmuar shumë profesor Tufa, i cili pati durimin të bënte përzjedhje në gjitha të tuftë të madhe ndoshkrimesh. Nuk di të them cila ishte e para, sepse nuk e mbaj mend kush shu përzgjodhte para, por di që aty është një poezi e shkurtër e periudhës së 8 vjeçares. Si titullohet? Nuk e mbaj mend titullin, tash janë vetëm 4 vargje. Po më ta thuash vetë atëherë, nëse unë nuk mund ta lexoj këtu. Për shkak të Covidit neve memoria na ka lënë, por është një varg që mund ta mbaj mend, që thotë o bot, o zot, vetëm lot, lot. Dhe këtë e kam shkruar, ndoshta pas e kam mbaruar fillore, nuk e di. Ka qenë një moment që unë kam dëshuar vendbanim, dhe ndoshta ajo ka qenë një moment emocional. Nuk e mbaj mend të gjithë, sepse atëherë kanë qenë vjersha, unë kam qenë fëmijë, por këto vargje kanë ngelur te mua si një shenjë, si një gjurëm, dhe unë i përfshira edhe në libër. Shumë që poezit nuk janë të gjata, nuk kanë rimën tradicionale AB, po themi, por janë rim të thyrë, reticenca shoh që ka shumë, dhe më pëlqen ky stili. E lodhur e pyeta, a ke zemër ëndër, befas diçka u përplas para meja, u la kokën dhe vështrova, mi ishë rëzuar ëndra. Pse ke zgjedhur këtë stil të shkruari, kështu të shkurtra dhe jo të rimuara tradicionalisht ose AABB, të pak të përflas për ato që jemi mësuar zakonisht. Po, klasiket, poezit klasike. Nuk e di pse kam zgjedhur këtë stil, ndoshta ashtu më vinte vargu i thyrë, nuk e kam dashur asnjëherë poezin me rim, sepse më dukej sikur e ngushtoje fjalën, sikur përpiqesh që ti të gjesh një fjalë, dhe kam lënë vargun të lirë. Kanë ardhur kështu, kam pas edhe pak të gjata, po unë edhe në përgjithësi nuk flas shumë, nuk jap shumë detaje dhe ndoshta është pjesë e jam lakonike. Po, jam pak lakonike dhe kjo me siguri që vjen dhe në poezi. Sa kohë të është dashur për të konsultuar me profesor Agron Tufën, i cili ka qenë edhe pedagogu im në kohën e studimeve, patjetër me kënaqësi të madhe dhe gjithmonë edhe kur ne ishim student, i përkatë shumë nismat e studentëve, sidomos për poezinë. I kishte
pasion këtë piesën, nga që edhe vetë shkruan shumë mirë dhe prozë. Të është dashur shumë kohë konsultimesh, shkëmbimesh, mesazhesh? Unë kam që gjithmonë në kontakt me profesor Tufën, pas mbarova fakultetin letërsisë, unë vazhdova për financë dhe ndrova komplet del. Me gjitha të ishim së bashku në këto mbrëmjet poetike, që ke që një organizim shumë i bukur të asaj kohë. Dhe në një ditë bukur, pas edhe miqtë më thoshen që shiko, atëherë i thash profesorit që unë dua të më thuash, unë shkruaj për qefin tim, dua të mjedhësh një sy dhe të më thuash që çfarë shkruaj. U befasua në fillim duke e ditur që unë vazhdoja për financë dhe nuk e mendova që vazhdon të shkruash akoma. Kam mbajtja të kohën e vetë, rreth një muaj, dy muaj, kam përshtypja një më shumë se kaqë, që e kaloi të gjithë materialin, përzgjodhi poezit që janë në vëllim, edhe më nxiti duke më thënë që po, ti shkruan. Si e ndërthur ekonomin me letërsin, këtë dy profesione që duket sikur nuk kanë piktakimi, por kanë piktakimi. Po ka pa tjetër, që të gjënë jetë ka piktakimi. Është shumë e çuditshme se unë fakultetin ekonomik e kam bërë me shumë pasion, dhe letë themi ka qënë një eksperiencë shumë e bukur. Nuk e mendoja që do dilja e që mirë dhe me rezultate, duke qënë se neve ishim të priru në shkencat shoqërore dhe kishim iden që nuk jemi shumë të mirë në këtë shkencë, po jo, nuk ka asnjë lloj lidhje të drejtë për drejtë me atë që ne mendojmë para se të hyjmë në fakultet, dhe kam shijuar vërtet shumë, kam pasur fatin të kem profesor shumë të nderuar që më kanë dhënë shumë. Dhe nuk ka qenë shumë e vështirë, se unë e kisha të konsoliduar pjesën letrare në momentin që vazhdova financën, por ka sepse ekonomia në vetë vete është një artë, politikat ekonomike, bilanci, të gjitha këto janë një forma arti në vetë vete, po kam ditur të mbaj një balancë të mirë me styre, nuk më kanë penguar. Më thej që ke në dorë një tjetër libër, për çfarë bëhet fjalë nëse mund zbulojmë pak, është pranë botimit? Është pranë botimit. Pra ka përfunduar si libër? Po, është në këto proceset e fundit, redaktimit, korektimit, që merë një botim. Është prozë, unë e kam shkruar e nxitur nga një thirrje e brendshme, që çdo kush duhet të shkruaj atë që ka përjetuar, ose atë që ka parë, duhet të jetë dëshimtar i kohës vetë. Dhe unë, shumë shkurtimisht, ngjarjet zhvillohen në vitin e 1997, dhe kur ne ishim fëmi, dhe është një temë jo shumë e trajtuar për rritës vërtetës, dhe unë kam dashur të prek atë pjesë e cila ka qënë më e goditur dhe më e pa, që nuk u morë kush me të që janë fëmijet. Shpresoj që të kemë për diçka të mirë, nuk e di, kur të dali lexuesi do jetë. E kuptoj. Nëse flasim për një poet që shkruan vargjen, çfarë preferon më shumë të lexoj? Ku dëshiron të orientoj leximin më së shumti që ja ka ënda më shumë? Apo nuk bën selektime se ka plot shkrimtar dhe qytetarë që nuk i përkasin botës së shkrimit, po që lexojnë gjitha zhanrat, gjithçka që bie në dorë. Ju ku fokusoheni më shumë? Atëherë unë deri vonë kam lexuar prozë dhe shkruaj poezi. Unë lexoja pafundësisht prozë. Sigurisht që kam një përzgjedhje, lexoj gjithçka në kuptimin e artistik, nuk më pëlqen fantashkenca shumë, këto zhanre thriller nuk më tërheqin, jam më shumë te realizmi magjik, te absurdi, te këto që të vëmë pak mendjen në punë, për të kuptuar dhe për të hyrë më thellë leximit. Por shumë e çuditshme se vetë kam filluar të lexoj shumë vonë poezi. Jo se kam pasur frikën e ndikimit, por ashtu më vinte. Vitet e fundit kam filluar të lexoj poezi, qoftë kolegë të mi, qoftë huaj, pa diskutim, por është e çuditshme. Kam lexuar gjithmonë prozë dhe shkruaj poezi. Nëse flasim për autor të preferuar, të huaj, pasi do ndalem tek shqiptarët. Ka shumë, nuk mund t'i ndaj, pa diskutim janë klasikët. Disa të preferuar klasikët patjetër. Janë. Por sidomos për studentë të gjuhës letërsisë klasikët janë. Po janë. Do të veçoja Tregimet e Borgesit, është një autore tjetër që unë e kam lexuar së fundi, po me emrat jam është autore polake dhe ajo ka një... Nëse më thua titullin, ndoshta nuk të vjen ndërmend. Nuk më vjen ndërmend, po e kam lexuar tash së fundi dhe kishte tregime shumë të mira dhe ishte një nga autoret më të mira polake të kësaj kohe. Ka shumë emra. Po nga autorët shqiptarë, këtë do veçoje?
Ata që shkruajnë poezi dhe ata që shkruajnë poezi. Atëherë nga ata që shkruajnë poezi, nuk po përmend këto plejadën që dihen, domethënë kam qejf të përmend emra të rinj që patjetër. Dhe Leduset e Njifet, ka një pen shumë të mirë Ardita Jatru. Pemza Peso e ka, një është autore kosovare. Është Erina Çoku. Sa ka disa që nuk dua dhe të haroj ndonjë, po ka pena shumë të mira që janë që përkasin brezeton, le të themi, të poezisë dhe që i lexoj me shumë kënaqësi. Po për prozën, ka veçon nga shqiptarët. Për prozën, kemi dhe prozator të mirë. Un jam nuk jam shumë dakord me atë që ky tranzicioni ka përmbysur të gjitha vlerat, në të gjithë të tollovi gjen emra shumë të mirë dhe të spikatur. Do përmendja këtu Agronin pa diskutim. Do përmendja Thanas Medin, është një autor i cili jeton në Greqi, ka shkruar disa vëllime, ka marrë dhe çmim në 2013-ën, në çmim letërsisë. Ka goxha prozator të mirë kjo periudhë. Që të mos, nuk duaj që të përmend në disa dhe të le disa se... E kuptoj, do më prende për ju le kose në njerë, kur bëjmë pyetje dhe ti dëshiron të përgjigjesh, përgjetur më të mirin, edhe shpesh pa diskutim që harojmë. E shikon në njerë vetën të shkëputur nga letërsia, duke shkruar dhe botuar, e kam fjallën jo procesin e leximit? Nuk ka qenë qëllimim në vetë vetë botimi. Dhe kë botimi parë ka ardhur pas shumë kosh, pas shumë dilemash, dhe nuk mendoj se botimi është pa tjetër një pasyre dhe një komunikim me ledzusin, se në fund fare në shkruem për tjetrin që të në ledzoj, por nuk e shikoj faktin që mund të rri shumë vite pa botuar si një shkëputje. Dhe më thënë, unë gjithë më shkruaj. Botimi vjen në një moment, sepse është pak edhe anë financiare, të ke fundit. Por nuk e disë një ka menduar ndë njëherë këtë pjesë. Aktualisht merresh me, je e fokusuar tek financa, tek ekonomia, apo tek letërsia? Profesionin, punën që bën? Në profesionin që bën nuk jam e fokusuar asë të financa asë letërsia, sepse unë punën e administrat dhe është një profil krejt tjetër. Me financa merën part-time, se të gjithë ekonomistët pa tjetër, është shpetë normale. Edhe me letërsin merën part-time. Dhe vëndë kam të dhja këto për pjesën tjetër që më gjellet të kohës. Pas ke alternativa shumë të mira për të thyrë rutinën e ditës. Po, më kanë dimuar të dhja për ta bërë pak të larmishme këtë realitetin e punës. Pa tjetër. Zhaneta, faleminderit shumë që ishe në studio. Unë të uroj suksese për Valtari pa këmb, një vëllim poetik që mund të gjeni besoj në të gjitha librerit e kryeqytetit dhe jo vetëm. Dhe jemi në pritje të botimit të radhës. Kur të dalë, jemi në pritur për të promovuar edhe për të njohur edhe më shumë, sepse besoj që se cilin nga autorët jep nga vetja shumë në atë që jetë në letër. Shumë faleminderit, që shumë kënaqësi edhe juve suksese. Faleminderit shumë.